Aksidenti merr jetën 21 vjeçarit në Greqi. Një aksident i rënd ka ndodhur ditën e sotme në Greqi. Njëri shqiptar ka humbur jetën në një aksident automobilistik. Mësohet se shqiptari është 21 vjeçari Blerim Qari nga Hasi, i cili është përplasur nga një makinë në Santorini. 21 vjeçari ishte i fejuar dhe jetonte në Has së bashku me tre motrat dhe nënën e tij të sëmur. Mësohet se policia greke po punon për zbardhjen e rrethanave të aksidentit.